Tani sa herë që ju bëj juve të mazhorancës të këtë lloj pyetje, përgjigjeni gjithmonë me pyetje. Tani pse bëni sikur si njihni? Po pra Po kush t'i të kujtoj. rinj, po të them. Adriatik Lapaj, Endrit Shabani, Arlind Qori. Edhe një parti të re, edhe pse Agron Shehaj për shembull ka qenë PD, po ka krijuar një parti të re. Unë uroj dhe S'ju bëjnë shpresoj. përshtypje këto fare? Jo, s'na bëjnë përshtypje Po fare. pse? Pse nuk i Po s'na konsideroni? bëjnë se nuk marr, nuk janë. Apo është nuk arroganca e prekin- pushtetit? Jo, s'është arroganca. Unë s'kam pushtet. Unë jam pa pushtet. Po mirë pra, po se pse nuk i konsideron Po pra, ti këta? Të ta rinj janë thash, këta, unë si jam, ty. Po pra, po, ma dëgjoj, unë uroj dhe shpresoj që këta të jenë të gjithë në parlament. Nuk i bën asnjë dëm parlamentarizmit të kemi forca të reja në parlament. I konsideroj patjetër se kanë nisur të një rrugtim të cilët kanë shprehin një platformë apo kanë një qasje që duan të bëjnë diçka ndryshe nga të tjerët. Paçka se në shumë pika nuk bie dakord, sepse politika nuk është vetëm populizëm, do edhe të provohesh një herë, po gjithsesi uroj dhe shpresoj që të gjitha forcat që garojnë të kenë nga një mandat në parlament dhe të përfaqësohen. Në fund fare dhe shqiptarët i shikojnë se nga e thëna në të bërë është në mes një deti të tërë. Kështu ti shikojmë, duke i mandatuar ti shikojmë qasjen që do shkojnë te Berisha, do shkojnë te Rama, a do rrin, do ta çojnë Atë vend. se do bashkohen këta me, po ata i kanë shpallur si vija të kuqe. Po, Pse mendon ti vija se? të kuqe kur? Para zgjedhjeve. A do shkojnë me Ramën këta? Ju keni Pas zgjedhjeve. Jo me Ramën, more. Po me Po kë? di, mund të shkojnë me Berishën, mund të shkojnë me Ramën, mund të Po shkojnë me tani të gjithë. sipas duke ndjekur qasjen tënde, ata nuk mund të shkojnë me Humsin. Nuk e di, nuk e thashën se do dali nesër titulli Halit Valteri thotë që këta Jo, do po shkojnë me ata Ramën. Ramën dhe Berishën e kanë vit kuqe, ndoshta ndryshojnë, nuk e di. Ne të dy kemi disa vite që njihemi dhe ti ke parë ja 3-4 qeveri të paktën që kur të njoh unë që janë ndruar. Ka pas vija të kuqe para zgjedhjeve, vija të bardha mbas zgjedhjeve, bëhen vijë jeshile ato, bëhet jo po për hir të integrimit, jo për hir të kësaj, për hir të asaj. Kështu që le t'i lëm të lirë, se unë i kam dhe në Këshillin Bashkiak partitë e reja. Po kishin vit kuqe para zgjedhjeve, pastaj në fund fare rrin mbas derës kryetarit të bashkisë. Kush e kush marrë hallet e veta, kështu që ti lëm të lirë shqiptarët votojnë, t'u japin besimin dhe në fund fare të zhgënjehen me pozitivitet me këta të rinj që përbetohen që do luftojnë si Skënderbeu në fushat e betejave dhe këtej e ka një dorë në revani, një dorë në baklava. Ose në kadaif. Ose në kadaif. Tani, te rezultati për të mbetur, kur po bisedonim para nisjes së emisionit, kishe një pritshmëri shumë të madhe, jo vetëm për fitore të PS-s, por fitore nga këto me mazhorancë të cilësuar gati gati. Pse ke këtë pritshmëri, këtë bindje kaq të fortë, sa kohë kjo forcë politike kërkon mandatin e katërt dhe mban faturën e konsumit minimalisht mbi kurriz? Sepse e njoh dhe palën tjetër. Kemi dy ekipe në fushë beteje ose në fushën e lojës, po i bëj ekipe futbolli dhe shikoj cilësinë dhe fuqinë e ekipit tjetër që e njoh shumë shumë mirë, e njoh, domethënë jam rritur atje, e di se si funksionon dhe njoh dhe strukturën dhe se si punohet paktën prej tre zgjedhjesh, dy parlamentare, një vendore të këtij ekipi. Partia Socialiste është një parti shumë e organizuar, është një parti e cila nuk punon muajin e fundit fushatës dhe të ngrem atë frymën revolucionare për të marrë votat, por është një parti sistematike, është një parti pranë qytetarëve, me të mirat, me të këqijat, me gabimet që mund të ketë, sepse konsumi i pushtetit 12 vjeçar bën të veten, por di të them që është shumë herë më e përgatitur, është shumë herë më e mirë, ka emra shumë cilësor në krahasimisht me ata që kemi përballë dhe është pranë qytetarëve. Dhe unë do ta mbajmë shënim këtë dhe do ta diskutojmë pas zgjedhjeve. Partia Socialiste merr minimalisht 3 ose 4 mandate më shumë se në 2021-shin këto zgjedhje. Po, gjithë ato afera korrupsioni në 12 vite qeverisje, gjithë ato llogarit hapura me SPAK-un të eksponentëve të rëndësishëm të saj, nuk do të bëjnë firo në fund? Do të bënin Të shumë, votave? do të bënin shumë firo nëse Partia Socialiste do të bëjë mburoj e personave të korruptuar ose personave të cilët kanë llogari për të dhënë para drejtësisë. Unë mendoj Që Partia Socialiste e ka të qartë që kur është krijuar Drejtësia e Re, ja ka bërë të qartë gjithkujt, që nga pozicioni më i ulët i anëtarit deri te kryetari i partisë, që kushdo që ka llogaridhënie para drejtësisë duhet të shkojë të mbyllë hallet me drejtësisë dhe nëse del i pafajshëm të kthehet në subjektin politik. Nëse nuk del i pafajshëm të vazhdojë rrugën e tij për të kryer atë dënim që mund të marri nga drejtësia. Kështu që ndryshimi jonë është që ne jemi garantor i drejtësisë. Rama dhe qeveria Rama thotë që ekzistenca e SPAK-ut do të jetë, reforma do të funksionojë, mbështesim reformën ashtu si dhe partnerët tanë, ndërsa këneta me bufin e saj ka çdo ditë me kukuvajkat që i nxjerr në qarkullim. Bufi simboli i mençurisë. Mençurisë, po, ashtu, nëse është bufi, po pra po, sipas bufit. Se ju e keni për buf shqiptar, nuk e keni për buf. Po, me qenë Skënderbeu vinte bufi në flamur, nuk vinte shqiponjën, kështu që Jo, e kam seriozisht, për shembull në Amerikë e kanë simbol të mençurisë, se na i hapi sytë edhe Evi Kokalari para ca ditësh. Edhe Evi shkret. Po un po të them këtë gjë, që nëse po pra po, që po se edhe Evi tallet me atë pjesë. Nuk është se e thot seriozisht. Jo, ajo thot që e ka mësuar strategu i fushatës. Po pra po, tallet pra, po tallet. Se Evi i ka me unë e ndjek Evin dhe Evi tallet me La Civita, me Salion, me Belon, se i ka njohur nga brenda dhe e kanë mashtruar, e kanë gënjyer dhe i ka kuptuar se për çfarë e mbajnë Partinë Demokratike atë. Prandaj them që tallet, Evi shkret tallet me këta. Ideja është këtu, që bufi dhe kukuvajkat thonë nga mëngjesi deri në darkë hardhucave dhe zhapikëve që i rrinë poshtë dritares, që ne do ta shkrijmë SPAK-un dhe premtimi elektoral i Sali Berishës për botën e errët, për kriminalët që takon Zeni nga mëngjesi deri në darkë, në për skutat ku fshihet i thot, na mbështesni neve sepse babi do ta shkrijë SPAK-un. Na mbështesni neve se përgjimet e Sky Encros dhe problematiket që keni me SPAK-un do të mbarojnë, do të marrin fund sepse plaku do ta shkrijë atë institucion dhe nuk do të ketë më drejtësi. Është deklaratë shumë e fortë. Po pra po, e kam thënë, nuk është hera e parë që e them. Është e vërtetë kjo. Patjetër, se nëse s'është e vërtetë, do më kishin degdisur atje ku degdise. Mirë, se ti nuk i ri nga pas edhe i dëgjon ata tani se. Po, ti nuk deklaratë politike po kjo apo? Unë jam te partia patronazhistëve, ne dim çdo gjë. Kështu që ju mburreni, krenoheni me patronazhistët. Po se s'është, nuk është që e keqe patronazhist. Dhe po ta dish patronazhimin e kemi filluar ne te PD-ja në 2009-ën. Po janë kështu pak si si çdo gjë që ata din ta shkatrojnë, nuk din ta bëjnë mirë. Kështu që po të them, ku ndahemi ne me këta? Ne ndahemi me këta sepse këta nuk duan një drejtësi, duan një drejtësi plepash, një drejtësi rrumpall, një drejtësi me prokuror që kanë ardhur sulmoi disa një drejtësi ditë, po pastaj me prokuror dhe gjyqtar që kanë ardhur me të mbathura thesi dhe sot lëvizin me Maybach 500.000 euro në për Tiranë dhe sot i ketë sigurt në për listat e kandidatëve, me drejtësi me njerëz që janë shkarkuar nga vetingu dhe sot po riciklohen politik, nuk është rasti i parë, po ka disa raste brenda Partisë Demokratike, me një drejtësi ku është komandohej video përgjimi i Ilir Metës ku u kap duke shfletuar atë bllokun që është i veshur me lëkurë shqiptarësh dhe shkronjat janë gjaku i shqiptarëve, ku shkruheshin shifrat e korrupsionit dhe votonte gjykata e lartë në unanimitet për ta nxjerrë video përgjimin të parregullt. Flasim për një drejtësi ku viktima të shumta të kësaj politike të mbrapsht nuk bën dot drejtësi për 21 janarin, ku 26 viktima ranë në biznesin e djalit të Saliut dhe asnjë nuk u dënua, apo u dënuan me pak vite burg dhe sot janë biznesmen të fuqishëm në për Tiranë. Nëse ne aspirojmë të kemi këtë lloj drejtësie, atëherë më mirë ta lëm fare këtë punë dhe mos merremi me politikë. Ne aspirojmë të kemi një drejtësi ku edhe kur akuzohet personi më i fortë politikisht, është kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliaj, Partia Socialiste nuk i bëhet mburoj, por kërkon standardin. Nuk i bëhet mburoj për akuzat që ka, por thotë të zbatohet një standard. Dhe një qeveri e cila kërkon standard, po për standard, po pra, është standard nëse ndërhyrja e kryeministrit në Bashkinë e Tiranës për shembull? Çfarë po ndërhyn kryeministri? Po firmos leje ndërtimi? Po jo. Po çfarë po bën? U shkarkuan njerëzit e Erion Veliajt, u emërua kush i thotë? Një njeri. Po ti tani mos bëj sikur Kush i thot okay, mos okay, po ta s'ke them, unë kam përgjigje për qenë këtë, aty, jo më e kam përgjigje, vazhdo më pyet. Okej, jo, të pyeta kot meqense e Kush i përmende. thotë? Jo, pra, edhe çfarë po se kisha ndërhyn? ndërmend fare, po meqense Jo, e po ta përmende. them unë, A të çfarë duket çfarë ndërhyrje bën Edi Rama në Bashkinë e Tiranës? Më thua një gjë Unë Po konkrete. të pyes, ti ke koment, s'ke koment, Po pra jepem nuk ose po jep. bën, se nuk as po firmos leje ndërtimi, aty ku e ka Okej. merakun opozita, Dakor. as po emron dhe shkarkon njerëz, po ka një këshill bashkiak që merr vendimet. Po pra, Që ta se dish. këshilltarët Po pra. opozitarë të opozitës nisën edhe letër në O, Komisionin po ata- Evropian ata për kanë- ndërhyrje të Ata kanë nisur letër dhe në hën, more. Ata biles po presin që të vi Trumpi t'ju hapi hapjen e fushatës tani se kështu kishte thënë Baca Jo, jo, Sali. Trumpi. Trumpi Është vet, La vet, Civita që vet, ata e kanë kontraktuar. vet Trumpi. Me gjëra more. fjala si të duket kontraktimi i La Civitas? Ai është djali më i mençur që ka kur gjen ca budallën dhe u merr lekët këtu, ai është perfekt. Është personazh jashtëzakonshëm. Nuk do të ketë asnjë Dhe lloj un ndikimi? un po të mundet, po të më dëgjoj se nuk kam kontakt me të, ti them të lutem ngrije sa më shumë atë shifrën, se ka Fatmiri lek sa të duash. Ka lek sepse kanë vrarë 26 veta në Gërdec dhe me paratë e Gërdecit po paguhet. Këtë ta di, është pak po e sigurt. Dhe ato videot me zgërdhirje nga Washingtoni me njëri tjetrin, ai ndoshta nuk e di, po janë vrarë 26 veta në Gërdec për t'u paguar ti. Duhet thënë atij zotërisë.